E stërvitur në kushte minimale gjatë gjithë këtyre viteve, e ngjitur në podium si nën kampion e Europës për herë të parë në historinë e atletikës shqiptare, me kostum të thjeshtë sportiv pa mbishkrimin e vendit që garonte, e me një flamur kombëtar në duar që e kirgjetur rastësisht në pistë. Atletja Luiza Gega ka shumë arsye për të krenuar pas fitores në garën e 3000 metrave me pengesa në kampionatin evropian të atletikës zhvilluar në Holland. Është emocion vërtet i madh. Do ishte, besoj, për çdo sportist, është punë e lavdshme, domethënë për të arritur gjë këtu. Që uniforma nuk shkruaj Shqipëria, domethënë nuk është hera e parë që ne shkojmë kështu. Gjithmonë domethënë nga tilla paraqitem uniformën tim në ngjyrat kuqezi. Kisha marrë flamë kombëtar, por që flamu ishte i presidentit të atletikës. Luiza nuk dëshiron t'ju flas njerëzve apo medias për ëndrat e saj, por t'u tregoj atyre konkretisht, dhe këtë ka bërë. Medalja e argjendi ishte bileta e saj për në lojrat olimpike të Rios në Brazil, ku është përzgjedhur edhe si flamurmbajtja e ekipit shqiptar. Rruga në kampionatin evropian të atletikës e deri pjesëmarrja në olimpiadën e saj të parë ngjason me historinë e Hirushes. Luiza Gega është kualifikuar për të garuar në 2 disiplina në Rio dhe pret vetëm fitore. Për çdo sportist olimpiada është emocion vërtet i madh, do jetë shumë e vështirë. Unë fillimisht do synoj finalen, që do ishte arritje vërtet e madhe për mua, nëse do arrija të futesh në finale. Luiza, vështirësitë që përjeton çdo ditë si sportiste nuk i rendit vetëm tek problematika e mungesës së infrastrukturës dhe kushteve për stërvitje që i mungojnë totalisht në Tiranë ku jeton, as ndihmën financiare ku thotë se federata i ka dhuruar 100.000 lekë të reja vetëm këtë vit, para që nuk i dalin as për transport. Fazën e dimrit, kur këtu është ftohtë, ne jemi detyruar që të stërvitemi jashtë, kryesisht në Kenja, pasi atje stërviten sportistët më të mirë të garave. Aktualisht kam një bursë nga Komiteti Olimpik, e cila themelalisht më ndihmon për të plotësuar kushtet, por që themi të vërtetën është dhe pamjaftueshme. Nga federata, po themi këtë vit në fakt, kam marrë vetëm 1 milion lekë të vjetra nga federata për gjithë vitin, ndoshta dhe nuk kanë më shumë mundësi. Aktualisht stërvitem Korç, kur arri rezultatet të mëdha ose kështu ti harron çdo vështirësi. Luiza Gega nuk është vetëm atlete kampione, por edhe pjesë e forcave të armatosura shqiptare. Zgjodhi të jetë pjesë e policisë ushtarake jo vetëm për të siguruar të ardhura, një rrogë modeste aq të domosdoshme për të, por edhe për të qenë në kontakt të vazhdueshëm me stërvitjen dhe sportin. Policia ushtarake ka të bëjë shumë aktivitetin fizik, pasi do të jenë gjithkohës të përgatitur, sigurisht financiarisht është ndihmë. E zgënjur shfaqet Luiza kur thotë se asnjë zyrtar i lartë nuk e ka uruar ende për fitoren historike. Urime kam marrë shumë nga zyrtarët personalisht akoma, pas këto ditë. Trajneri i saj prej 9 vitesh Taulan Stërmasi, i cili ka një merit të padiskutueshme në suksesin e saj, i ka dhënë vetëm një ditë pushim atletes pas kthimit nga Holanda. Ai tregon se tek Luiza pa një kampione që në momentin e parë kur është takuar me të, dhe instikti nuk e gaboi. E njihsha shumë pak Luizën në periudhën. Ishte sportiste mirë, por në atë periudhë kisha sportistë shumë herë më të mirë se Luiza, gjithë rekordmenët kombëtar të Shqipërisë. Edhe isha më shumë i fokusuar te gardat e shpejtësisë. Sigurisht besova te ajo dhe çdo ditë që fillonte stërvitja, e kuptova që përveç se Luiza kishte talentin për të bërë sport elitar, kjo që është sot, por kishte edhe më të rëndësishme, vullnet të madh për të arritur gols për bashkët. Çdo mundësi, çdo potencial që ka Luiza do ta japi për Rion, do të jemi finale. Do luftojmë shumë që të jemi finale. Mesazhi i trajnerit është i qartë, vetëm vullneti i sportistit nuk mjafton që historia e Hirushes të përsëritet. Liza duhet të jetë rasti për gjithë ato njerëz që duan të ngjajnë Luizës për mbështetjen e infrastrukturë, në bazë materiale, financim, pagesa për trajnerët, pagesë për atletët, qoftë për plotësimin e kushteve të punës, stërvitjes, qoftë pagesa, qoftë siguracione shëndetësore, sepse nuk mund dalë sportist si Luiza mas 15 vjetësh sport elitar. Në këtë intervistë Luiza ka sqaruar edhe atë çfarë u përfol në rrjetet sociale për pritjen me limuzinë dhe zbritjen e saj nga makina pak minuta pas ishte nisur. Zbrita thjesht për takuar familjarët e mi, kishin ardhur motor dhe kisha shumë kohë pa i takuar, zbrita vetëm për këtë arsye.